Përshëndetje, mirë se erdhët Shqipëri. Keni ardhur për të surprizuar gjyshin dhe babin. Keni ardhur gjithë nga Italia, nipër, besa dhe fëmijë, dhe? Nuse gjithë, ok. Ju urojm edhe 100 vjeç dhe ne jemi gati ta surprizojmë babin dhe gjyshin më të mirë dhe shkojmë ta surprizojmë pash. Faleminderit për besimin dhe jemi gati. Na thënë jeta është e gjatë, kur për ne ka qënë merat. Kur tregohet ajo e but, kujdes bise është e shkur. Ditë e natë i ha... Përshëndetje. Si jeni? Si kalon? Remember you. Dhe nga kush vjen kjo surpriza? Kjo baba jon, babzoni i nipeve dhe mbesave. Të shkruash për babën dhe nënën është hartimi më i bukur për çdo fëmijë, sepse mjafton të mbyllësh sytë dhe të dalin parasysh gjithë mundi dhe dashuria që ata dhurojnë për fëmijët. Por sot ne kemi vendosur të gjithë të të shkruajmë një letër dhe pse nuk mjafton një libër për ty baba jon. Tani që do ta lexojmë letrën, të lutemi o bab, të ulësh aty në mes të shtëpisë konkryq, si atëherë kur ishin të vegjël. Kur ti ktheheshe nga puna i lodhur, i raskapitur, busjeshja jote ishte stampuar në fytyrë, na kuptje të gjithëve dhe na thoshe atë fjalën e ëmbël që të gjithë e kemi të stampuar në mendje dhe në zemër. Lum baba për ju. Sa dashuri shprehnin ato fjalë, sa kënaqësi ishte për ne, të gjithë të uleshim rreth teje dhe mezi prisnin të na tregoje për radhë dhe historit që në thellë kishin të gjithë një kuptim. Biteni, dhuroni vetëm dashuri, respektoni njësoj si të moshuarit dhe fëmijët, si të varfrit dhe të pasurit, si të sëmurët dhe të shëndetshmit. Ti sot ke 80 vjetorin dhe aty vetëm e ijen dhe neve kjo gjëna mundon shumë, sepse dim se sa janë lodhur sy, duke par nga rruga dhe duke u lutur ishava po mbjen në një nga kalamaj këtë fundjavë. Ne duam që këto vitet e pleqerit t'i kaloni me ne dhe të gëzoni me nipat dhe me mbesa, por këtë gjë nuk na e plotësove, se i a shtëpi nuk e lem vetëm. Nuk na i gëzove zemrat që mund t'ju këthenim një pjesë të vogël të dashurisë që në keni dhe gjithë jetën tuaj. Në qofë se ne duam t'ju kënaqim këtë kohë, ku nuk na mungon asgjë, ju na keni dhe atëherë kur ishte fukara dhëku, e kishte pushtuar familjen tonë, por çuditërisht ato dy vjezet e përzira me mill na ngopnin dhe ishin shumë të shishme. Ato dy mollë që kishin i ndajen copa copa në mënyrë që ta provonin të gjithë kalamajt. Sa janë lodhur ato duart e tua o baba jon që punoje natë e ditë me traktor dhe në darkë nuk futeshe në shtëpi, por do të rregulloje defektet bashkë me flamurin, patin dhe gimin, që mos paguaje mekanik se nuk ishe mundësi. Sepse po mos të rregulloje nuk mund të na sjellje bukë në darkë. Sa e lodhur baba jon, sepse nuk ishte lehtë të rrisje 6 fëmijë, ti shkolloje, ti martoje, e me gjitha të nuk më zhite kur dhe nuk u qave njëherë në sy të fëmijëve. E çfarë të themi ne o babë për ty, që je shembull për ne, sepse ti përveç se ke qenë një babë shembullor, ti ke qenë një gjysh i ëmbël, një gjysh i urtë për nipat dhe mbesat e tua që të duan me shpirt. Ti nuk di të hash një biskot, një mandarin, po nuk e ndave me nipat që ke për rreth.
ti luan me atë sikur të jesh një fëmijë, ti flet dhe i këshillon sikur të jeni shok. E dim që ti arrin të fshehesh shumë mirë dhimbjen kur je i sëmur, sepse ti nuk qesh kur. Ti nuk shkon kur te doktori, sepse nuk do të na harxhosh. Sot ne e dim që dëshira jote ishit të që të mblidheshin të gjithë së bashku, të vinin të festonin me ju, të hanin byrekun që kishte bërë Ija, e ti duke na puthur në kokë dhe duke na thënë lum baba, se ma mbushët shtëpin plot, ma shtuat jetën, dhe pse jemi të bindur që ti e ke shpirtin dhe zemën plat. Sepse mundohesh të mos qesh në sy të vjollcës, sepse ti ke një dhimbje, që vendin e rivjas do t'jetë bosh, dhe nuk do t'a zëvëndsoj një flutur e madhe dhe e bukur. Ajo nuk mund të vijë dot, sepse ajo është në lulishtë të bukur, kur dritat nuk fiken asnjëherë. Dhe të gjithë ka një emër, ata quhen engjëj. Ti ri i ulur aty ku je bab, mbylli syt, sepse të pret një surprizë shumë e bukur. Do të vim një nga një, të gjithë me radhë, pastaj do të hapim sy dhe do të puthim duart e lodhura, do të rrethojmë si atë kur ishin fëmijë, por tani rrethi është më i madh, është shumë herë më i madh. Se kanë ardhur të gjithë nga Italia, çunga. Mund dalim jash? Gocat, dhëndrat, nipat. Hajde dalim jash. Po shoqëtar. Hajde. Hajde dalim jash. Kjo kjo është. Tek nana. Hajde. Hajde gjyshi. Tek nana za bëdelt. O tek nana vjen. Hajde. O vjen të i zënë në nimin e nën. O tek gjaja ka jash vjen të vir. O je. Lutët lume se që më rëne I ka për mëne babane I ka për motrënë dhe mëne Kalova dhe ti në marane Shumërime bardhë Edhe i qeni Nuk më qaj nana Jasë, bravo Nuk qaj nana Ajë të kuj me rrash Nuk qaj nana A thash më tash shpet? O je, nuk kam vjeqeqen e je, jam këtu E majtë e fjallë Vetë më smrejtë A në majtë e fjallë që më tash shpet? Vetë, hajtë më të këngë në dhejtë natë Vetë më smrejtë Jo, s'ka më të ratit A thash më tash shpet e po? Hajtë Më të këmë një Hëpa! Ju pas i mu që vjanë në nani! Erdo! Erdi veç për na! Erda prap në tokën time Erda se më kam amali Aty ku kam shumë kujtime Ku jetë në nama fali Erda prap në tokën time Erda për të i... Ba, se e ke nga Litja? O, zëshë, të majën të një të. Ta këna zonë pëmë. Por një dit këtu do vini Se zemrën këtu e kini Se në na ju pret me madhë
Gjaku është bekim prej Zotit e nan e bab me upa hajde motër hajde vla kur na tret ne krenaria ni pembes kur vin të kumije rima ba me ka progoza neve po e vërtetë Baba qile to ka na Gjyshi djeli gjyshja Tani ne dhe ba Kina bo një libër të vogël Që është jeta jon Ma të që na ke rriti me sakrificët tuja, me edukatën, që s'ka qenë asë e kolajtë më në arritë, asë e kolajtë më në eduku, asë e kolajtë më në anit afer. Edhe libri atë që maj me neve gjithë, është virë shajote që në ke... E ki për para. E ki për anë atë. Që në ke rritë, më falë, që në ke rritë për di. E dzoja. Një zokë të bukur, zuri një djalë. A i po drivesh, po i thoshtë sa fjalë. S'to vjen kej që jam i mitur, si ty i vogël e ndej paritur, jam biri vetëm dhe nëna më pret, e kam lënë keq brëndan folet, ah, kjo e keqe këtu më pruri, dhe gratska jote e ra më zuri, fjalët e zogut, djali dëgjoj, qau e puthi, pastaj e lëshoj. Kush ishte kuptimi kësaj vjeshe? Sa herë mbaroj që këtë vjeshë, në thojshe, a e kuptu që është kjo? Kur më zboni keq? Do t'jeni sa më të mirë, sa më tolerant, që të hesni kokë lartë. Edhe neve nuk e dija kina arrit atë të qarë në ke edukuti, po neve jena krenar për të, me edu me mësime të uja, me edhe na falë që të kina, që të kina dros kina arrit me të shpërblyë, ashtu si shduhet me të shpërblyë. Kretar, krenar më keni bojë ju mu, unë s'kam arrit ti, ti s'ku bëjt gjithë ata, ti tham gjithë ata, po ju keni kuptuar nga thelësi e shpirtit. Edhe s'ka pas në mojë bëjnë thonë fjallë shumë. Për naj vetëm zodi ju qofë me marë e mirë. Marë e mirë. Vetëm shiti të parë dhe në zohet të funit. Po, kjo është familja Flamurit, qëni parë, familja Lavdijes, kanë shkrujt që gjithë nga i që kanë pas më thonë ty, Fati, familja ime, që sot nuk është tamam, si që duhet me qenë, po, ja se jeta pas ka reglët e veta, Gimi, familja Anës, që e në fundë dhe shi? Tani, që janë gjitha fotot tonë, në falës më karajo. Oke, s'ka i gjithë, hape këtu dhe lezoja këtë. Tani, kino dhe një... Një që po t'ishtë dhe rridja dhe ishte më mirë sot me ta festu këtë ditë lindje, po me që rridja nuk është ti e duke puth foton e gocës për to, që rridja duke t'i e për dorën të të përshë, të qonë të sa një knita. Në fund fare, 8-10 vjetë që ti ullesh më gjujnë ke goca, e pa drejt kjo jetë, po këshu që ka jeta. Tani, goca, t'ka shkrujt një vjesh, osa bukur të gjithë jeni mbledhur sot, mua të më fali se nuk erda do, sepse jam shumë largë, atje largë në qëllë, atje në mesë ëngjëve, ku jeta është si djelë. Do të doja unë që bashkë të këndonim, të qeshtnim, të luanim, bashkë të balzonim, por nuk mundem jo, dëshiren t'ja plëtsoj, rregullat e parajsës, unë do t'i respektoj. A, babzoni im, babzoni mirë, të lutëm në shqaj ma plëtso këtë dëshirë, mes niprave dhe mbesave mua me imagino, kur të të këndojnë nga qëlli, kur të të këndojnë nga qëlli, shiko, më shiko dhe mua se urime do t'i dërgoj, si një fladi letë do të përqafoj, gëzuar ditë lindjen babzoni, zotit të dhëndë shëndet bashkë me ijen, ime gëzofshi 100 vjet. Bravo! Bravo! Lotët lumës e qmëra